Mi duhet. E si në ekonomi nga raport televizion, pyetim si meta, a rriti kjo samit të asiel Kosovën e Serbin ma për i hapje së bisedimeve, dhe një kosisht në këtë kontekst, a keni një komend për deklarimet e pak më përpash me të totit Thaci, i cili ju bën ju si mik pritës për gjegjes për pranin këtu të liderit serb të Bosnjër të Govines. Ju falem derit. Nuk jam shumë i sigur. I'm not sure. Komendë sa po ju thatë, por mund t'ju siguroj që atmosfera ka qenë mjaft pozitive, mjaft konstruktive, sikurse unë shpreha edhe gjatë shkëmbimit mendimeve, arritja Prespës, marrëveshjes Prespës është historike, është zgjidhur një mosmarrëveshje 30 vjeçare, shumë e rëndësishme për gjithë rajonin, jo vetëm për Maqedoninë e Veriut edhe për Greqinë. Të gjithë do të donim që dhe dialogu Serbi-Kosovë të kishte përfunduar dje, jo sot dhe as nesër. Por e thash edhe aty, në rast se do kishte ndodhur të dyja proceset me një herë, dikush dhe mund të na ngatronte dhe të mendonte që ishim në Benelux dhe nuk ishim në këtë rajon të Evropës që ka qenë me një të kaluar mjaft të vështirë, jo më shumë se 20 vite më parë. Por ajo që është pozitive, është angazhimi i përbashkët për paqen, për perspektivën europiane, të gjithë të pranishmëve dhe vullneti për të zgjidhur të gjitha çështjet përmes dialogut. Sa i takon prezencës së Zotit Dodik, ju besoj e dini që samiti i bërë Dobrionit është tashmë një samit i cili ka një format të përsektuar të gjithë vëndave antare dhe pa dyshime Zoti Dodi ka qenë i ftuar dhe i mirë se ardhur si presidenti i radhës si Bosnjë-Hercegovinës dhe besoj se ka mbetur mjaft i kënaqur pasi ka qenë vizita e tij e parë në Shqipëri dhe ka premtuar që do të vijë edhe për turizëm dhe është i ftuar të vijë edhe për turizëm pasi kishte dëgjuar fjalët më të mira nga shumë qytetarë të Bosnjë dhe Hercegovinës për mikpritjen shqiptare.